Prandaj ndoshta bie kore niveli, po me diskutu, ja kam shpreh diku tjetër dhe s'po them për të gjë. Po më mirë. Dy me dikë tjetër, rritet edhe niveli. A është ndërsi? Unë po them, unë si jam person i njohur, mos s'jam duhet bërë lojka. Pastaj familja, është Mark. Mi, mi, vëllera, S'po të them për ndonjë gjë. ata janë fansat e çunit. E kena dami Janë fansat e çunit gjithmonë ato. Kupton? Dëgjoj. Kështu që Sa herë ta dish, sa herë do bi, aq e do ngri. Pa pa pa. Në qetësi. Unë do vetëm pozicionim. Sniper esti. Po një vend shoh. Pa. Por, tani, më beso, tani loja është më e bukur, se tash s'ka me fol gjithani. Mos fol për gjithë. Unë pa ne fola. Bravo, na. Po më ne kam fol. Pse? Po pse se di unë që një gjotë. Kam fol Castillo. Urdha, ku i ke, gjithë në tavolinë. Atje gjithë bashkë. Do karamon tash. Unë do pres. Dhe ai llafi që them unë, që jam lart, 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 mbani men që ka për të ardhur dita, që ta shohin gjithë që unë jam lart. Po shumë mirë. Ajo, më rregull. Po mos kujtoni se rash, e kupton? Unë jam Nuk kujtoj një vetëm gjë, mendoj. ti lart ke qenë dhe mendoj. lart vazhdon ti Ore që isha lart. Por mos e thuaj, nuk Dëgjoj e pse këtu. ta thuash, ishte ideja. S'ka gjë. Pavarësisht se unë e di pse e ke thënë. Pra. Por Dëgjoj këtu. Unë isha aq lart sa s'po kapshin dot. Tani Po rash. dukesh edhe nice kështu, Tash për i prag rash. ishte bën Bravo. shumë lart. Po më bon, Shumë lart më ishte, bon pra, tenten. më bon se nuk u vesha unë. Tenten. Nuk u vesha mu. Mu më veshën. Nuk e vesha mu. Ora nuk më, ha më tash nuk u Fansat e vesha. unë. çunit. Fansat e çunit. Nuk u vesha unë. o. Pa, kuptova. Mu më veshën 5 minuta para. Më thanë futu çik këtu, o Goni, se ishe, nuk më di ku ishe. Po. E pra. Edhe kur e hapa, se çka kisha vesh, op e mbylla prap. Zeno.